Shqipëria vendi ynë, ku historia shpesh ka qenë ngarkuar me sfida dhe e vështirë, por edhe aty ku duket se drita është shuar, ka pasur gjithmonë mundësi për një rrezë drite në horizont. Ti e pjerë, dashuri, ti sjell dritë e mësira, ti shpres, u shëllon, çdo zemër të thyje. Madje ti Në qytetin e Durrësit, në organizimin e lëvizjes Horizonte të Reja, u mlodhen së bashku pastor, drejtues, përfaqësues të organizatave të ndryshme e besimtarë nga kishat ungjillore të Shqipërisë. Vim bashkë me një ëndër, vim bashkë me një dëshirë të madhe për të mbjellë kisha të shëndetshme në mbar territoret shqiptare. Edhe gjatë kohës që ne kemi qenë duke ndërtuar këtë network, të paktën për vitin e fundit, që ka qenë një kohë për të forcuar marrëdhënien me njëri tjetrin, për të lutur për njëri tjetrin, edhe për të parë nëse kjo ëndër a rezonon realisht me dëshirën e kishës shqiptare dhe drejtuesve shqiptare. Lëvizja Horizonte të Reja po sjell një shpresë të re. Pjesë e koalicionit shqiptar për kishmbjelljen, kjo lëvizje është një grupim strategjik për të çuar ungjillin në çdo cep të Shqipërisë dhe mëtej. Ky rrjet përbëhet nga persona që kanë shumë vite në shërbes, shumë vite në kishmbjellje, dhe ky unitet vetëm se do të japi vlerë, do të arrisë vlerën asaj që ne po përpiqemi të bëjmë të gjithë bashkë. Pra lajtmotivi i kësaj lëvizje, i kësaj nisme është kisha të shëndetshme shqiptare që ndërtohen nga shqiptarët dhe planifikohen nga shqiptarët. But we hope to create a movement one step at a time by which by 2030 by the grace of God. Por ne shpresojmë që të ngrejmë një lëvizje me hirin e Zotit deri në vitin 2030. We'll have planted 2 or 3 churches with only Albanian support and leadership. Që të kemi mbjell 2 ose 3 kisha shqiptare që do të kenë vetëm leadership edhe mbështetje shqiptare, nga kisha shqiptare. Për të inspiruar dhe nderuar këtë lëvizje, folsi kryesor në takimin e Horizonte të Reja ishte Dr. Ed Stetzer, një nga emrat më të njohur globalisht në fushën e kishmbjelljes. Si dekani i seminarit teologjik Talbos dhe një udhëheqës i njohur i kishmbjelljes në nivel global, ai solli një mesazh të fortë e të qartë për besimtarët shqiptar. We should also be known for our words, Por ne do të njihemi gjithashtu për fjalët for tona, sharing the gospel, për ndarjen e ungjillit and for planting churches. dhe për mbjelljen e kishave. So we have to hear the words of Jesus, as the Father has sent me, even so send I you. Kështu që ne do të dëgjojmë fjalët e Jezusit që thot, ashtu si Ati më ka dërguar mua edhe unë ju dërgoj juve. And Christians in every people group have to say, here I am, Lord, send me. Edhe të krishterët në çdo grup, në çdo vend duhet thonë, ja ku jam Zot, më dërgo mua. Ndërsa Shqipëria vazhdon të përjetojë një rritje të fuqishme shpirtërore, ka një thirrje që vjen nga thellësia e besimit. Është koha që besimtarët shqiptar të ngrihen e të jenë dritë për kombet. But what I want you to see is that in the power of the Holy Spirit, we can join Jesus on his mission in the world. Por ajo që duam të shohim është që nëpërmjet fuqisë së frymës së shenjtë, ne mund t'i bashkohemi Jezusit në misionin e tij në botë. But as just a few moments ago we heard, we want to partner together to plant 2 or 3 churches from Albanians in the next few years. Sapo dëgjuam pra qëllimin që të të mbjellim 2 ose 3 kisha nga shqiptarët për shqiptarët. We need to work in the power of the Holy Spirit to accomplish that. Por ne duhet të punojmë në fuqinë e frymës së shenjtë për të arritur këtë gjë. And also find ways to do that together collaboratively if it's going to work. Edhe gjithashtu të gjejmë mënyra për ta bërë atë bashkërisht për të parë nëse do të funksionojë. Ka ardhur koha që besimtarët shqiptar të punojnë për shtrirjen e kishmbjelljes tek çdo person e në çdo cep të vendit ton. Më kujtohet se si ne kemi filluar kishat e para, edhe është kjo për cilën forsi po flet, edhe na inkurajon se si të vazhdojmë kishmbjelljen. Më kujtohet që në vitet 90-91 misionarët e parë erdhën me një mision në Shqipëri për të mbjell kisha, pra ishin të dërguarit e Zotit, edhe ne eram në kontakt me ta dhe filluam kishën. Kështu që në 93-shin paktën kisha jonë Rrugë e Paqes ka filluar shërbesën e saj. Edhe ne vazhdojmë të si përsëri me të njëjtin mision, që kisha të mbjelli një kish. Ne përgatisim, dishepëllizojmë, trajnojmë njerëzit,
edhe ashtu siç urdhërimi ma thot, dërgojeni. Kështu që ne i dërgojmë, po kështu duke menduar për kishën vendase. Edhe jemi duke mbjell një kishë të re përsëri, edhe duke parë përsëri misionin në një vend tjetër. Edhe kjo është ajo që Zoti na inkurajon, ndërsa jemi këtë konferencë dhe na ripregatit ose na rikujton misionin ton për mbjelljen e kishave. Pas 30 e kusur vitesh, Shqipëria duhet të mendojnë seriozisht që të fillojnë kisha të reja, jo vetëm brenda territorit vet, por edhe jashtë asaj. Ajo që unë kam për zemër është që të mbjedhen kisha kudo që ka shqiptar. Tashmë shumë kisha po veprojnë në mënyrë të tillë, por mesazhi jem siç për veten time, por edhe për tjerët është që ta mendojmë seriozisht që të organizohemi edhe të shikojmë mundësitë që Zoti na jep përmes frymës së Shajt për të mbjellë kisha të reja. Kështu që forca, le të lajmë frymën e Shajt punojnë me ne. Kjo konferencë është shumë e rëndësishme, në fakt jashtëzakonisht e rëndësishme për mua, pasi që pjesëmarrja në këto lloj konferencash na ndihmon në shkëmbimin e ideve dhe gjithashtu edhe në ndarjen e vizionit që mund të kemi për kishë mbjellje. Gjithashtu na ndihmon në krijimin e lidhjeve të reja me njerëz të cilët kanë më përvojë se sa ne në këtë fushë dhe na ndihmon që në mënyrë praktike të jemi më afër komunitetit ku ne shërbejmë. Për mua shumë të rëndësishme, sepse të gjithë kemi një gjë për të treguar për fjalën e Zotit. Për vërtet, unë jam një huaj, por është shumë të rëndësishme të disiplinizojnë edhe njerëz në kisha, domethënë ata kupton sa rëndësishme është për të ndarë fjalën e Zotit. Edhe kur kemi një grup njerëz kur beson te Jezusin, ne jemi kish bashk. So mendoj kishë mbjellëse është shumë të rëndësishme për kishat, për të mësuar, të qereve si në ndarë edhe fjalën e Zotit, tek komshia, tek shoqëron në jemi. Edhe unë jam shumë mirënjohur sepse kisha shqiptar më vërtet ka ecur përpara. I ftuar ishte edhe doktor Doug McClintic, 25 vite përvojë me kishmbjelljen. Ai është drejtori i Europës për kishmbjelljen dhe aktualisht drejton partneritetin evropian të kishmbjelljes në 5 vende të ndryshme. And really this is the small win for a day like today, right? Edhe në fakt kjo është një fitore e vogël le të themi për një ditë si e sotme. You win victory 20 miles by a 20-mile march every day. You win in small wins. And we started with Roni and I talking in an office when he was visiting Grand Rapids, Michigan. Pra, po flasim për një fitore siç mund të jetë çdo gur kilometrik që fitojmë, edhe kjo gjë filloi me një takim me Ronin në një zyrë në Grand Rapids në Michigan. 7 years ago. Para 7 vjetësh. You are the core. You are the people that have done this. Ju që jeni bërthama, njerëzit që keni bërë këtë. Begin to pass the torch to the next generation. Mund t'ja kaloni stafetën brezit të ri. And the people who speak Albanian here and all over the world. Edhe sidomos tek njerëzit që flasin shqip këtu, por edhe kudo nëpër botë. Will begin to have an indigenous evangelical church. Që të kenë një kish ungjillore vendase në gjuhën e tyre. And this is your idea. Kjo është ideja juaj. Ed and I are here to say, keep going. Unë dhe Edi jemi këtu për t'ju thënë shumë mirë kështu vazhdoni. Ungjilli ka zënë rënjë dhe ka pasur një përhapje me shpejtësi në Shqipëri. Për më shumë se 30 vjet, ky mesazh ka depërtuar në zemrat e shumë shqiptarëve. Qëllimi i konferencës Horizonte të Reja ishte për të krijuar një platformë ku mund të ftonin bashk kishat, mund të ftonin bashk organizatat, mund të ftonin bashk misionar, shqiptar që kanë qenë mision dhe janë kthyer, apo vetë besimtar të rritur që sot janë profesionistë të lirë, por që janë antar aktiv të kishës lokale dhe që kanë një dëshirë të zjarrt në zemër për të parë kishën e tyre të dalë jashtë mureve të kishës, duke mbjellë kisha të reja. Pra, në këtë aspekt kemi mbledhur bashkë të grupim njerëzish me dëshirën e madhe për të ndëruar bashkë se si mundet që gjithë bashkë të punojmë për ndërtimin e kishave të reja në Shqipëri, që janë themeluar nga shqiptarët, që drejtohen nga shqiptarët, që mbahen nga shqiptarët.
Jemi në kohë të reja për kishmjelljen, sepse drejtues të ri po rriten edhe po fuqizohen edhe po nisin kisha të reja. Kështu që mendoj që është një fllad i ri në për gjithë Shqipërinë, sepse kisha të reja po rriten, lidera të rej po fillojnë, kështu që jemi në kohët më të bukura për bërë kishmjelljen. Nxitja ime do ishte nëse është thirrja jote personale, kërkon ndihmë, sepse gjërat e bukura bëhen bashkë. Edhe sa mirë që ka goxha lëvizje kishmjellje për Shqipëri. Kështu që nëse është thirrja jote personale, bashkohu me gjën e bukur që po bën Perëndia në gjithë Shqipërinë, cep me cep. Ne kemi filluar të mbjellëm kishën e parë në 2011 në zonën e Zberishtit, sepse në atë kohë, në atë zonë nuk ishte asnjë kishë edhe dëshira për të parë një komunitet besimtarësh që mblidhen rregullisht për të adhuruar Zotin dhe për të lavdëruar Zotin na shtyu aty. Tashmë ky është një realitet dhe në 2019 ne filluam një kishë tjetër që quhet Kisha e Qytetit, që është tek zona e stacionit të trenit, por gjithçka ka ndodhur për shkak se ne kemi parë nevojën e madhe në Shqipëri për njerëzit të njohin e dëgjojnë Ungjillin. Edhe mendoj që kjo është ajo dhe lutja ime në fakt, që unë dua të shoh një lëvizje kishmbjellse të zerë vend, jo vetëm në Shqipëri, po përse jo edhe në zonat përreth, në vendet përreth. Zoti na ka përdorur, na ka rritur edhe na ka sfiduar në shumë mënyra. Edhe mezi po pres të shoh sa më shumë njerëz të përfshihen në kishmbjellje. Kam gati 25 vite në Shqipëri dhe kam ndihmuar gjithmonë kishat lokale për të rritur në besim, por vitet e fundit kemi ndihmuar veçanërisht në përfshatrat në kishmbjellje, dhe dëshira dhe lutja ime është që në vazhdim do ketë akoma më shumë shqiptarë që do shkojnë të ndajnë Ungjillin me njerëz në përfshatra të ndryshme, sepse kanë shumë nevojë. Edhe më vërtet është një bekim për mua që mund të bashkëpunoj me kisha lokale në kishmbjellje. Është një bekim, një gëzim për mua, të shkojmë në fshatrat ku njerëz nuk kanë dëgjuar për Zotin, të shikojmë si Jesus mund të shojë jetën e tyre, qytetin e tyre, komunitetin e tyre. Në të ardhmen do të shikojmë më shumë shqiptarë që bashkëpunojmë ne, që shqiptarët kanë një etje, kanë një uri për fjalën e Perëndis, kanë një pasion për të treguar njerëzve në fshatrat e lushnjës e Shqipërisë për Ungjillin, që ne bashkë misionarët, bashkë me shqiptarët, të mbjellin me shumë kisha, që njerëz dëgjohen, shpëtohen, po të marrin jetën e përjetshme. Lartësuarje, për lavdin tënde lartësuarje. Bashkë për të reflektuar atë që Perëndia na thot tek Mateu 22, urdhërimin e madh. Në këtë kontekst do t'i nxisja që të reflektonin dhe nëse do të shikojnë që Perëndia po i drejton për të qenë pjesë e këtij rrjeti, le të vinë, le të bashkohemi bashk dhe të kërkojmë Perëndin për më tepër. Lëvizja Horizonte të Reja, një mundësi e jashtëzakonshme për çdo njeri që beson në fuqinë e Ungjillit. Po ka ardhur koha për të përkushtuar, për të planifikuar dhe për të shtrirë dritën e Ungjillit në çdo cep të Shqipërisë.